Kurti dhe Osmani bëjnë deklaratën e fitores, jemi në shërbim të qytetarve. Kandidati për presidente Vjosa Osmani dhe kandidati për kryeministër nga vetë vendosi Albin Kurti kanë dalë me një konferencë për mediat. Ata kanë falendeluar popullin për votat e fitores, ndërsa kanë thënë se puna do të nisë shumë shpejt. Kurti dhe Vjosa kanë theksuar se kjo qeveri do të shohë interesat e popullit dhe jo ato personalet. Ndër të tjera, duke e pasur si gjithnjë theksin të puna, Vjosa ka rreshtuar se ku do të përqendrohet puna e muajve të ardhshëm.